Përshëndetje. Ja dhe qunat janë në kërkim të thesarit. Shpresojmë të gjejmë diçka me vlerë sot në ky pyll i bukur i virgjë. Duam të gjejmë një fshat të braktisur. E kemi parë në disa arta të vjetra. Shpresojmë mos gabojmë. Më të është këmbinjë interesant. Po të di kontrollojmë në këthim. E marë i djali. E më riko, u la dhe në cik. Nga pak më rrbuk. Ullu. Jari ma të ndisë, hajtë.